Pyllës 5 me, mund të dhe shkave shumë sot? Na kena thënë gjithmonë që kjo fazë grupesh ku kemi hyrë është një kompeticion shumë i vështirë për ekipin tonë. Diferenca dihet midis ekipeve që sidomos në grupin tonë që ishin grupi më i fortë, grupi i ferrit, por në përgjithësi gjithë ndeshje kemi fituar për vojën e duhur që ta kena për vazhdimsinë. E në ratë parë duhet përgëzoj këta vajza për grinten, për dëshirën që kanë tregu në fushën lojës. Pa diskutim që të lushku në realit, të lushë edhe me mungesa, nuk është diçka vogël, duke ditë diferencët që kanë me disë ekipeve, por me gjitha tregun vajzat karakter në fushën e lojës. Humja nuk është asnjëherë bukur, nuk pëlqehet, por kur humbi dignitet, sikur ka dhe të jep shpresa, kjo humbje të jep shpresa për vazhdimsinë. Gratulues, ka shumë gjëra dhe ose më negative në temë dhe të mirë, a vetëm që pa në shumë në kontrol. Dhe është të dojë të dhëtë një një të për një Kjo nuk është mushtrim, kjo është them drejtën duhet të përgëzoj të vajza, duhet të përgëzoj Megin dhe gjitha shoqet e saj për grindin që dërgun fushën e lojës. Pra nuk u dërzum në asnjë moment, edhe pse i psu me këto gola, na nuk u dërzum, u mundu me bëj gjithë më të mirën. Por diferencat bëjnë punën e vet fushën e lojës. Profesor, se këtë jemi fantastik, pra se që po dhe kolegu të u fa me gollin e me të doqit. Mund të mbaj kërë rezultatë dhe u gusht pakën pashkote 5 minishit? Na e dëshiroshim të marrëshim atë rezultat, se e filluam shumë mirë, kishim përgatitur vajzat, por nuk del gjithçka ashtu siç thohet në tabelë. Por duhet ditë që ekipi jon ka dhe vajza shumë të reja mbrëmë. Jena mund të jena ekipi më i ri me moshë në këtë fazë grupesh, në gjitha ekipet. Kjo që normalisht që do gabojnë aku përballë punë këtij ekipit, normalisht që gabojnë se vajzat të reja janë. Kështu në besoj që është pozitiv për të përfarët të latinës të rekuarët për të rekuarët? Shi, unë nuk e di që që më thojnë opinioni, por për mund si trajner dal me nota pozitive nga këtë kompeticion. Thashë edhe më përpara, humit nuk janë asjerën të bukra, por kur humet me këto lloj ekipesh, por duke të reguar vlerat, aqë sa kena na, them që i kena kam dal me nota pozitive. Sa kemi mësuar, profesor? Në këtë pjesë marrë e ligën e kampionët. Tërës kështë të të dhe i shërdej vëllëzim të kipa të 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 gjipari, të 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 futbolu shqiptarë, marrë e ligën. Kemi mësuar shumë, gjithë, dhe do të na shërben shumë për të ardhmen. Dhe ky gol është një shtys, është një të bën mundi mirë dhe të bën me pozitivitet dhe normalisht të bën me punu shumë për të ardhmen. Unë mendoj që kjo fazë grupesh jenë fituar për vojën e duhur që ta kenë për vazhdimsinë dhe me disa afrime cilësore, normalisht që shumë shpejt, shumë skuadra edhe mund t'i konkurrojmë. Ka ndonjë rikësim sërish në këtë fazë të grupeve edhe sezonin e ardhshëm? Shiko, na do i kena fillu gjithçka hap mës hapit. Pra, kena arë në fazën e grupeve dhe dëshirojmë, mos të lëshojmë dhe fazën e grupeve dhe vitet vazhdim. Gjithë shumë të nëllin, por na do punojmë fort, që t'jena vitin e arshëm në fazën e grupeve. Profesor, për të shkuar në Europë, duhet të kalorë nga kampionatin shqiptarë. Rikëtërin në kampionatë shumë shpejt, me objektivat për të bajtë paketë të titullin. Pa diskutim, na kena mbyllë fazën e parë na kampiondimrit, kemi mbyllë fazën e parë me 3 pikë para vendit dytë dhe normalisht nuk do ta lëshojmë se po me ardhmën Kupat Evropës, siç e thënë edhe ti, do të fitojmë kampionatin. Pra kjo nuk diskutohet, sepse ky është edhe kampionati i lehtë i jonit, do të vëmë lëvizjen në panel, por krahas kampionatit shikojmë edhe nga Champions Liga. Pra do t'i marrim gjanat me rrallë që jena sa më nelt edhe në vitet në vazhdim. Profesor, është momenti për ta shquar futbollin shqiptar vajzave në një stad tjetër pranë gjithë bashkë, institucione, qeveria, federata, bashkia shkollore, klubi Vllaznia, tifozët. Pa diskutim që është e nevojshme të qohet futbolli shqiptar më përpara, na kena thënë edhe herë tjera, një njeri vetëm, siç është presidenti Lazer Matija, nuk është në gjendje ta majnë shumë për shumë kohë nivele shumë të ngjashta. Aty duhet të thënë bravo për punën e paloshme që i bën, për investimet e padiskutueshme që i ka bërë çdo vite, por që të ecim përpara janë investimet, është infrastruktura dhe janë gjithçka, mbështetja në gjithë anët që futbolli të ecin përpara në Shqipëri. Normalisht gjithë këto ekipe që na ndesh me këto buxhete të jashtëzakonshme, këtë infrastrukturë të jashtëzakonshme, është normale që ta jenë këtë fazë ku jena.
ku janë këto. Kurse na duhet të kena gjithë këtë mbështetje që të ecim përpara. Pra, me një person dhe kena shku deri këtu. Po sikur bëhen gjithë bashkë, ç'a mund bëhet? Dihet tash. Ne ka krahas të tjerë do të thotë ja fundit. Ne keni fituar edhe elementin e ri. Edhe sot 3-7 vjeçari i hodhën në fush, i Borçi, Vukani dhe Kodra. Do të thika, edhe kjo është diçka shumë e rëndësishme. Po di çu dim çfarë rëndësishme, unë thash më përpara që duke pas vajzat e reja mran, na jena për vazhdimsinë se pse këto vajza do t'i promovojmë shumë. Ishin në formacionisht edhe Matilda Gjergji që është vetëm 20 vjeçë, edhe u fut edhe Vuksani, Borçi, Kodra dhe zona Ramadani, pra jena ekipi më i ri në fazën e grupeve me moshën më të re. Faleminderit për jush.